Mirë shkojmë tani drejt për së drejti me konferencën për shtyp të njoftuar nga ish-kryeministri Sali Berisha. Së pari, ju falenderoj që jeni sot të pranishëm në këtë konferencë të cilën unë e kam thirrë për të njoftuar ju, qytetarët shqiptar, se avokati im, Jean-Yves Le Borne, ka dorëzuar padinë time për shpifje në gjykatën koreksionale të Parisit. Si që kam njoftuar më parë, se pas vendimit të sekretarit të shtetit Antony Blinken për të shpallur non grata mua, bashkëshorten dhe të dy fëmijët e mi, bazuar në keq informimin nga lobimi korruptiv hakmarrës i Edi Rams dhe miku të mbrojtësit të tij multimiliardieri George Soros, unë autorizova avokatin tim në Francë, zotin Jean-Yves Le Borne, të ngre padi për shpifje në gjykatën koreksionale të Parisit. Javën që kaloi, avokati Jean-Yves Le Borne ka dorëzuar këtë padi pranë kësaj gjykate dhe ju do merrni dëshminë e dorëzimit të saj nga Mariela. Sipas